Regji televizive dhe transmetim live në media dhe rrjetet sociale. Cilësia Full High Definition e prodhimit dhe transmetimit audio-video në kohë reale, standard i lartë dhe miksim profesional. Eventet tuaja private apo publike meritojnë garancinë e profesionistëve. Ju na tregoni ëndrrën, ne u bëjmë atë realitet. Mjafton vetëm një telefonat në numrin 069 24 32 133.